Shumë i lartë i tutot me pas Boyom. Me këtë juajtje që çon topin e fundin e rjetës në minutën e 6 është Vuca e kap, si në mund provoj portën, tenton krosimin, Shala, provoj ta kthej në qëndër, Boyom, Boyom më pas Miraka. Ja. Vidan në qëndër për Reginaldo, mundësi e mirë Reginaldo, nuk gjen hapësirë për të goditur. Hussein Lukman me këtë pasim rrezikon shumë. Një të karu të largoj, Boyom dhe David de Silva e kap. Para largon Olqen Rapo, ndërkohë që shikoni këtu Page. Boyom. Boyom. Jemi në minutën e 5. Rind kaloi mjaft mirë Gurishta, pasoi pit marr nga Jonuzi në qendër. Një përpjekje Dilaver. Si viku. Kruz Crown tjetër me Kon Krasniqi për tek Todorovski. Smaçi. Që largohet nga Kalari. Merë. Mjafje Bardhi, gjeni këmri me filin edhe një ditë tërë. Miro ke bukë, vënë edhe njërë Mazrekaj, pasime me djathën, Boyom, Shehu. Topi gjatë, ju banorë kërkim të Van Tev, Boyom, e prek me kokë, Boyom. Në kërësim Ibrahimit, këmi që lërgohet prej Boyom, Demir. Musta, vidë kërësimi, topi që vjeni lartë në qëndër zonës, lërgohet Boyom. Provon apsirën të gjej, Edison Drej. Boyom e zhjetë të situatë. Digës, këtu Marku pasin është i ullët, Boyom e largon. Rami, shumë nësë do të ketë kode për një aksion të fundit. Konte golin e shënuar në minutën e 28 në deshjen. Me kokë proja, më pas malja. Kë idene i të mërë para. Kujtojmë që luën dhe takimet e tjera. Takimet i drejt zonës. E diri më pas Lima e me këtë goditje topi blokohet. Topi gjatë jo banorë në kërkim të Van Dev Boyom. Fantastik në kalimin e ti krosimi është i mirë. Topi që kthehet në qëndër largon. Pasirë për Gjigjën, Boyom është aty. Jesi e ka, sërisht Laçi me Mazrekajn, provon të evitoj Boyomin, kupton gjithçka Kamerun asi. Është brenda zonës, krosimi i drejt qendrës largon, ring largon me kokë. Idrizaj e çon sërish përpara, mala i ndryrim. Mjaft mirë tek Teko, e ka hapësirë mund provoj Teko, goditja që mbyllet në çastin e fundit. Tu vuna. Ku i nervuar me kokë nga ana e Boyomit, Silvestra Shkalla për të bërë rolin e digës. Ktu Marku pasim është i ulët, Boyom e largon. Në gjithçka, por pasimi nuk është aq i sakt. Pasimi i Selmanit Boyom. Në zonës, provon këtë pasim, më dhe më pas, Harmon va. Nga distanca Marku, topi është devijuar, goditje nga këndi. Pasimi i Ibrahimit shtuf par, topi largohet nga në djath. Vjen krosimi brenda zonës, ka një devijim nga në Boyom. Topi preku, vjen krosimi drejt zonës, Boyom arrin të largoj. Vjen ndërhyrja. Spastrohet nga ana e Lukman dhe Liu drejt nga Bojecën se mbyll Boyom. Lukësit me gjithat edhe një ditër është Albin Gashi, vjen kjo tentative ti topi devijohet prej Boyom. Si me drejt zonës mundësi e mirë, largohet topi nga ana e Boyom. Topi edhe përpara drejt sulmit. Ashi Haka, e nga pinë dhe broja. Ka mbyllur saksisht Boyom. Topi lartë i ti, brenda zonës dhe vjen me kokë Boyom. Shkru kraun tjetër. Arrit të ti. Vion aksioni, Hakaj, krosimi ti. Arrit mbyllur një apirë Boyom. Marku. E ka ngritur në ajer topin. Boyom me kokë. David de Silva. Boyom, topi kthyer prapa.
Kotobeli në red zonës, nuk ka asgjë, thot Lataj. De Silva. Boyom. Edy Boyom. Gol në parë në superiore, ka pikërisht në këtë futa 8 barazime dhe Tirana. Kërkote e top drejzonës për Muqi, ndërrit me kokë Boyom. Ka kontroluar portieri Isli Idi. Ja minuta 46 në të 60. Boyom. Mundë në shtëpi për balë skuadrës e Skënderbeu dhe humbjen javës kaluar 2-1 në sen. Ndreca, kështë pranë Carkanin. Aknel do Moraes. Pas korridorin krahun e djathtë Tarkimi drejt qendrës e sakt në rryrja nga ana e Edy Boyomit. Vazhdon me shpejtësinë skuadra e Kastriotit. Boyom. David Stojanovic. Pasimi drejt bukur devijimi nga ana e David. Boyom largon. Përpjekje David Boyom. Kishte punë me Laval. Hakaj në durimin e Zien avancon përpara, mjaft mirë Hakaj, vjen në pasimin në qendër Boyom. Në pozicion Boyom. Që nuk ka probleme për Patrick Bartin. David. Boyom. Hidi. Pasimi dhëmë për Hakaj, në ullët dhe top, edhe një tete sinë Hakaj, pritë klosimi, cili vjen i ullët dhe më pas Boyom. Ditch. Boyom. Boyom. Bardi me kokë. Boyom. Mbajnë të mizotrim lojtarët e Kastriotit. Boyom. Edi dhe Asani, kalimi jati mirë fut në zonë. Asani, Edi dhe Asani, por ai top i larguar.